çështja Balluku na prodhoi një mekanizëm i cili ndoshta ka hequr, ka rikthyer imunitetin. Imunitetin e zyrtarëve të lartë shtetëror me veshje politike, siç janë ministrat dhe deputetët. Pra, ne e kufizuam në 2012, tashmë është rikthyer në një formë tjetër. A keni një strategji që kjo gjë, pra, përsa na takon ne jemi që në çdo rast që vjen të kjo mos jetë diskutuar, në gjykata që do shoh garancit më pas. Por jemi kthyer në një situatë që praktikisht ç'bëm në 2012 u zhbë në fillim të vitit 2026. Duhet ndalim të çështje konkrete. Për çështje konkrete, qendrimi i prokurorisë është publik dhe për sa i përket situatës kushtetuese dhe ligjore, imuniteti ndalon vendosjen dhe saktimin e masave të sigurimit, por nuk ndalon prokurorinë që të zhvillojë hetime. Hetime të plota dhe të pavara. Sigurisht ndonjëherë mungesa e një mase mund ta vështirësojë një hetim të saktuar, edhe mund ta dëmtojë, por ne nuk jemi institucioni që miratojmë ligje, ne kemi këtë kuadër kushtetues dhe ligjor dhe jemi të detyruar të bindemi këtij kuadri dhe kushtetues dhe ligjor. Të ishim ne pala që miratonim ndryshimet kushtetuese apo ligjore, personalisht e mendim që do të ketë imunitet fare. Por ky është kuadri ligjor dhe kushtetues. Prokuroria do punoj, do angazhohet me ato mjete ligjore që ka në kompetencë të saj.